Kur në vendin ton pritet një ulje shfimi të naftës për shkak të rënjes në bursë, bordi i transparencës bëri të kundërtën duke rritur vetëm 6 lekë më shumë për drejtues atomiteve në Shkodër. Çmimi i naftës është bërë i papërballueshëm dhe detyrohen ta marrin në vendin fqinë të malit të zi. Për këtë ato kërkojnë një ndërhyrje të qeverisë. Për zotën, për ne herë që jena me taksa, me licencë, për ne si avlen mua me e marrë tu. Ne e kena mua marrë me e marrë në malëzi edhe bela tjena të e marrë, mu të ketë mi 2 mujë që e marrë atje, unë flasë për vedi. Se këto, na qoftë edhe për punë, si në të i pasë, asë punë për smarit, e zeza në ka mullu, taksa, licenca, marrina, të në të i pagu, kosh për ne asë, ka asë batë fjallë me pasë polici bashkijet, asë një lejtë, së dhe me ditë kosh për ne heqë. Kështë që unë, për nëpësaj për ketë nafë, si e këtu si avlen me e marrë heqë. Këta e ullin e qoj shmimet, si t'ju dojë qefi vetë. Smar me se kualitet qeveria me këtë punë, kur karburanti ndak është 2200, nadje vjen 2500. U sari me kuptu këtë. Normal që në malëgji këna malë vërti, dhe në bela atje marë për ditë. Pa, i herë në 3 ditë dale e marë atje, mu shi sarbratorin, qmimi këto, me malin e zi, mu më fut 25.000, 30.000, një sarbrator, 30.000 lek në gjep, me qmimi këto. Ate së më thujti, si me marën këto? Që në këto, mërda, taksijat rasht, në këtë ditë, në këtë në flokës punet, me naftën lija në shumë keq. Shpimi naftës për kushtet tona shumë shtrejt, sepse ne jemi gjithkohon levizje me makinat dhe punimet, gjitha punimet banë me automjete dhe nafta shumë shtrejt. Unë dy ditë ka që isha në Kosovë, nafta është 180 lek tona, 1800 lek, do thët me, dhe është e pa përbalushme faktikisht, për ne që levizim gjithë ditën. Po i shala të në zotim e sen që e shojim televizion që është ullë në dhe dolar fuqi janë, dhe është e shala të fketë në izbritje. Bordin është nuk është u marrë një zmatë punë, bordin më duke tja e vunë shmimin pa pa, sepse është një e, kundër atyre që thëtë thëjnë medjat. Medjat thëtë dhe bota kara euro, në dolar fuqia dhe këtu rritët shmimi, do të është një dishka një njërë që nuk e kuptoj asë vetë, se si mund tjetë ja, ajo rritje shmimit në Shqipëri, kur bota thot që është ullur 9 dolar fëqia. Kena orë Shkodër me Baqef, pa qmimi i benzinës dhe i nafë shumë i lartë. Pra ne, i kërkom qeverisë që të marrin masa për këta punë, edhe të banë sa ma të lishë me jetën këtu, në Shkodër në gjithë Shqipënin. A gjithë mirat, unë banoj në Romë. Shmimi në ofës është edhe 1,50 €, 1,40 €. Shumë ma lirë se këtu. Nga pasdita 17 gushtit, 1 litër naftë në vend shitet 227 lek, ndërsa benzina 201 lek.